Rasim! Po, qysh je bre Hasan? A je mirë? Qysh je? Mashallah, mirë, mirë. Kuku, pe i qitë një që shtë qelë me të. Jo, bre. E më duket ju po fryhi që jeni qela, pi thëni veti që jeni inteligjent. E di pse ju ikin flokët juve? Pse? Pse? Që po të kallzoj. Flokët juve ju ikin pej trunit budallakav. Hej, valla dhe ti je problem. Hej, kallzëm ti mua, ko baba jot Mëstiqi. Jo, s'ko. E uj zara pas na po nënën tone, kuku, nese. Hej, hej. Le, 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 po. Qysh nëna Mëstiqi, e tjetra, ajo dek që 25 vjet. Le, le, po, shka të kanë lidhë me këta farë zavoja, kush të ka çalamit kështu? Që po të kallzoj, kum pas një farë zanoti të keq. Sa herë visha pej pune, shkojsha në shpi, pu! Shnysha për dritare e tu gjusha në koj, bëm, bëm, edhe hop, oh, oh, kërr, kërr u knaqa. Po një dit, pej pune erdha pak i pit, i piva një 4-5 birra. E more vesh, si hina mrena në shpi, pu, pshtyva në kauç, tu gjuva për dritare. A ke nalë shumë? A ke nalë? A te dritarja e të ushto, pi cilit ka t'jerëzu? Dritarja e ujtë? Qysh e ujtë, bre hajvan? A e din cilit kat është dritarja? Cilit ka? 15-in hajvan, bre!